Për shëndetje të dashur në zënës, sot në lëndën e teknologjisë e informacionit dhe të komunikimit, të flasim për temën e drejta e autorit. Qëfar kuptojnë? Faktikisht, ne edhe disa orë më për para, kemi folur pak për të drejtën e autorit, apo, thonë më shkurt, copyrightën. Dresa sot të flasim diqka tjetër, që është akoma më e thellë, në lidhje me të drejtën e autorit në internet. Qëfar është e drejta autorit? Këngët, filmat, programet e kompjutrit, apo lojrat janë kryuar nga artist, këngëtar, programues dhe specialist. Të tjerë, ata në fakt janë autorët. Autorët janë të vetëmit njërës që kanë të drejt të vendosin se qëtë të bëhet me kryimin e tyre. Shpesh herë, filmat dhe këngët që gjende në internet, shpesh herë në fakt, janë kopje të realizuara nga njërës të ndryshëm të cilët në shumicën e rastave nuk kanë marrë leje nga autorët që i kanë krijuar këto materiale. Dhe kjo është e gabuar. Rregullat për të pasur parasysh në këto raste. Së pari, të shkarkosh filma dhe këngë nga interneti është e paligjshme. Së dyti, mos i beso asgjëje që duket tepër e mirë për të qenë e vërtetë së treti. Mbaj antivirusin gjithmon të aktivizuar dhe përdicoje dhe ku shkarkon dokumentet nga faqet të licensuara. 4. Mos shkarkon dokumentet dhe informacione nga faqet të pa njohura. Dhe 5. Ruaj gjithmon privatsin, kur kryon një profil, kur futesh në chat ose kur luan online. Pra kini kujdes të dashu fëmijë. Kini parasysh këto 5 regula. Gjithashtu, qëfar ndodhë? Kur futemi në internet, kur kërkojmë materialet të ndryshme. Atëherë, ndodhë shpesh që këto website thonë se janë falas, por në të vërtet, kërkojmë të ardhura, kur ju doni të shkarkoni këng apo zile telefoni. Duhet të jeni të kujdeshëm, sepse në këto website ka edhe këng që nuk janë për moshën të uaj. Ndodh që këto website i përdorin të dhëna tuaja dhe për shërbimet të tjera. Tregoni të kujdesum, të dashum dhënës. Gjithashtu, shpesh herë, kur jeni duke lundrua në internet, shfaqen disa dritare të vogla. Musi hapni as një herë ato. Pasi, pas tyre fshien informacione të papërshtachme për moshën tuaj. Ose mund të jem viruse që dëmtojnë kompjutrin tuaj. Ndaj, nëse shfaqen dritaret të tila, mbyllini me njëherë të kryqi i vogël lartë në të djathë. Kujdes, të regoni. Pra, pa për të drejton autorit dhe ju dham disa këshilla, ju lutem i zbatoni të dashu fmi dhe të regoni të kujdeshëm ku lundroni në internet. Falim derit.